Mirëmbrëma ndonë se me pak minuta vonese dhe sonte edhe këtë të martjeni me emisionin debatues Klik Plus. Një vit pas 9-10 maj të vitit 2015, ndodhit në lagjën e trimave të Kumanovës vazhdojnë të jenë enigmë. Opinionin gjithashtu vazhdojnë të meret me copëza të të vërtetës që po i servohet, jo rallë kundër thënë se me zveti. E vërteta e pamuhueshme është se në përleshin e vitit të kaluar humbën jetën 8 pjesëtar të organeve shtetërore, 10 pjesëtar të grupit të armatosur dhe është duke u zhvilluar procesi gjyqësor kundër tani më 37 personave të akuzuar për terrorizëm. Një nga pyetjet që ushtrua atëherë dhe që vazhdon të mos marë përgjigje të besueshme është cili ishte skenari apo skenaret e Kumanovës dhe kush i përpiloi ata. Nuk duhet të ngutemi me kualifikime që të mos dëmtojmë zbardhjen e së vërtetës, deklaroi një vit më parë për emisionin Opinion kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Sa është zbardhur e vërteta një vit më vonë? Kush pengon zbardhjen e tërësishme të saj dhe kur do të di opinionin të vërtetën e vërtet për lagjen e trimave? Sonte debatojmë me të ftuarit e mi në studio. Në studio kemi deputetin e zonës, zotërin Mirvan Gjemaili, mirë se erdhët. Si vi gjithë. Pranti është përfaqësuesi i banorve të lagjes, gjithsesi kryetari i këshillit të lagjes së trimave, zotërin Shaban Demiri. Mirë se erdhët. Mirë se gjithëm. Dhe në kraun tim të djathtë, njeriu me cilin edhe njëherë kemi diskutuar problematikën e rastit të Kumanovës në këtë debat, avokati i popullit zotëriu i Gjet Mehmeti, mirë se erdhët. Mirë se gjetë. Për këtë debat sonte kërkojmë edhe opinionin shkencor apo profesional të profesorit universitar zotëriut Qebir Avziu, profesor në Universitetin e Tetovës, i cili studentëve u ligjiron kriminalistikën, ndërsa opinioni do të mundohet të zbardhë disa detaje rreth asaj se çka ka ndodhur në Kumanov. Për të filluar nga njeriu që ka qenë, besoj, më i kyçur me banorët, me ato të cilën, me ngjarjen të cilën ata e përjetuan, zotri Demiri, një vit më herët, zotri Ahmeti në një intervistë të dhënë për opinion që e ceka edhe në fillim, thot edhe zoqët mbi çatije kanë ditë se diçka po ndodh, se diçka po lëviz, madje edhe qytetarët e zakonshëm të asaj lagje, po kërkush nuk e ka besuar që do të ndodh kjo. A e keni ditë ju që po ndodh diçka në atë lagje? Shumë është letë. Spari ju përshëndes, faleminderit që keni gjetë kohë dhe mundësi dhe energji për të shqyrtuar një pyetje si kjo. Se kjo i mundon gjatë kohë, edhe vetë e thatë gati një vit, që po e mundon opinionin e mbarë se çka ndodhi. Unë si banori asaj lagje me përgjithsinë më të madhe them se ne nuk kemi ditë se po ndodhi çka e tillë. Se për ndryshe nuk do të kishim ndejtë na të merë cilin e kemi përjetu unë personalisht me familjen time prej orës 5:15 me krismat e para deri në 7:15 minuta në mbrëmje apo 19:15. Po ta kisha ditë, nuk do të isha aty. Sot a dini diçka më shumë për atë se çka ka ndodhur një vit më vonë? Pa shifeni, ka spikulimet më të ndryshme, por realen prej kësaj asgjë nuk ka. Mirë, po për atë unë nuk do të kisha hinë në ato ujra, ka njerëz më kompetent, njerëz cilët është dashtë të dinë se çka po ndodh, edhe sot duhet të dinë se çka ka ndodh, mirë po prej tyre s'kemi ndëgju asë një herë asgjë. Mi faleminderit, zotri deputet, a i keni ditur ju që po ndodh diçka, dhe sot a dini se çka ka ndodhur një vit më herët në lagjën e trimave? Fillimisht, faleminderit për ftesën, përshëndesin edhe bashkë bisedus. Kumanova, ngjarja e 9 majit dhe 10 majit është një ngjarje shumë e dhimbshme për shqiptarët në Maqedoni, jo vetëm në Kumanov, por gjithandej në Maqedoni, do të kisha thonë edhe në gjitha hapësirat ku jetojnë shqiptarët. Sa i përket pyetjes tuaj që ne, nëse kemi ditur ndonjë gjë, ashtu siç e potencoi edhe Shabani më herët, edhe unë si qytetari i Kumanovës, njëkohësisht edhe deputet, nuk kam pas njohuri se diçka e tillë është duke ndodhë. Spekulime të nivelit të portaleve ka pas edhe më herë. Mirë po, se diçka e tillë dhe sidomos në një lagje, në lagjen e trimave,
ndodhë diçka e tillë, ne nuk kemi pas njohuri. Ne si deputet të zonës, njëkohësisht edhe si qytetar i Kumanovës, jemi zgjuar në mëngjes me krisma dhe si deputet i asaj zone i qytetit Kumanovës, bashkarisht me kolegun tim Rexhail Ismaili, si dhe me gjithë strukturat e partisë, kemi vu kontaktet e para dhe jemi munduar që të ballafaqohemi drejt për drejt me atë çfarë po ndodh. Kur keni shkuar për të parë lagjet e tyre? Po flas fillimisht në mëngjes, diku nga ora 8-9, ne veç, do me thonë, kemi dalë tek pjesa në hyrje të lagjes, aty kishte pas bloqet e policisë, dhe ne e kishim obligim moral, edhe kombëtar, po edhe si përfaqësues që përfaqësonim qytetin e Kumanovës si deputet i vetëm shqiptar i Kumanovës, ndjeje obligim që unë të ballafaqohem bashkë me kolegun tim, si dhe me struktura tjera të partisë, që të jemi më afër, të solidarizohemi, të shohim se çfarë po ndodh. Dhe kjo ishte dita e parë, ndërkësh, më njëherë pas tërheqës së policisë, dhe me thonë ditën e parë, më njëherë ne kemi shkuar edhe në lagje. Kemi vizitu gjithë banorët, jemi mundu që bashkarisht të solidarizohemi, të ndajmë atë dhimbje për atë ngjarje kaq të dhimbshme për shqiptarët, bashkarisht. Dhe mbasi edhe ju kujtohen, kanë qenë disa sekuenca filmike. Pikrisht për ato sekuenca dhe shatë ju pyet që bërën buj dhe titujt e shumët që thanë se nuk jeni të mirë pritur nga banorët e lagjes. Ma dje ishte një pyetje direkte nga njëri nga qytetarët, të cilën do desha tu a bëje dhe unë sonte, a nuk mund të bëhe ndryshe? Ishte pyetje. Realisht, me qenë se gjithë ajo sekuencë filmike është incizuar nga televizioni Alcat, ata shumë mirë e dinë, po edhe vetë banorët aty në lagje, se ne kemi qenë pritur shumë mirë, dhe me thonë 99% të banorëve aty na kanë pritë shumë mirë, me qenë se unë jam rritë në atë lagje, ne kemi miqë, kemi shokë, kemi dashamirë. Mirë po, në dalje, dhe me thonë takimi tonë aty, pat një reagim nga një familje, nga një bashkëvendas i jonë, për cilin reagim personalisht mendoj se ishte reagim që mbase duhet të kuptoj edhe për këta arsye, dhe me thonë jemi munduar që t'jemi të matur, t'jemi racional, të kuptojmë, dhe me thonë, gjendjen e cila kishte ndodhë aty, dhe ajo nuk është as pak e vërtet se ne jemi dëbuar nga lagja, nuk jemi të mirë se ardhur në lagja, sepse ne kemi shku prapë. Dhe me thonë, në këtë vazh do doja të thëja se Bashkimi Demokratik për Integrim, me gjithë strukturat e veta, me organet e partisë, më njëherë e mori situatën shumë seriozisht dhe më njëherë fillun, dhe me thonë, me insistimin e Bashkimit Demokratik për Integrim, u morë vendim që të ndihmohen ato familje. Okay. Të ndihma ndaj lagjës dhe dali më vonë, zotri Demiri, a keni qenë prezent kur vizituan deputetet lagjen? A ishte kështu si thot zotri Gjemajli? Unë kam respekt posaçëm për deputetin edhe për familjen, familjarisht. Mirë po, për rastin konkret, e kam pa tjetër të them atë që e kam thënë gjithë atje, edhe nuk ashtu asgjë personale. Unë kam qenë në fillim të rrugës, ju e dini, keni qenë edhe ju në lagje atje, zyrën e kemi pas në hyrje të lagjes, edhe ne jemi përshëndet kur kanë ardhë. Po, që a kanë do të mrejnë atje, drejt për drejt nuk e kam pa. E kam pa përmes incizimeve televizive, përmes video incizimeve. Nuk më ka ardhë mirë, njëra nënë
pse ashtu me bë. Edhe zoti Mervani nuk ashtu i sulmuar si person aty. Aty është prek politika cilën e përfaqëson zoti Mervani. Ju faleminderit. Mos të lëmë edhe anën djathas pa e pyetur zotri Mehmeti, nuk më dha deputeti përgjigje, unë do t'insistoj dhe pak më vonë. A mund të bëhej ndryshe ajo që ndodhi në Kumanov vjet? Sa kishte politika apo politikanët gisht në atë që ndodhi në Kumanov? A mund të parandalohej Kumanova? Kjo është pyetja për të dy. A mund të parandalohej? Bisë si se do të kish pas mundësi të parandalohej sikur institucionet, gjithësisht organet, qoftë ata brenda Republikës së Maqedonisë, ata kompetente, këtu në radhë parë flas për Ministrinë për Punë të Brendshme dhe krejt sektorët që i ka ajo, si dhe shërbimet e ndryshme, një bashkëpunim i mirë fillt edhe me organet ndërkufitare në region, sigurisht se në shtete në cilat funksionojnë mirë fillt institucionet, një rast si i Kumanovës nuk do të kishë mund të ndodhë. Por ja që ndodhi si ati, dhe unë vështire kam të japë një përgjigje konkrete, përsëri do të ngel në do të jetë një shpekulim se që ndodhi në realitet në Kumanovë. Mirë po, nga ajo që kemi punu prej ditës e parë, kur ndodhi rasti duke tentu të dalim në ndim kërkesave të qytetarëve të cilët kërkonin ndim nga ne dhe më pastaj familjarëve e kështu me radhë, kemi disa informacione të cilëve nuk kemi arsye dhe të mos u besojmë, të cilët jo që zbardhin rastin, por edhe më tepër e komplikojnë dhënjën e një përgjigje më konkrete. Në anën tjetër, në opinion, u paraqiten edhe atë kohë disa deklarata birje të funksionarve kryesor edhe në Republikën e Maqedonisë, por edhe në Kosovë, po më kujtohet deklarata e Ministrit të Punëve të Brendshme të Kosovës. Dim çka ka ndodhë, po nuk guzojmë të flasim. Ajo është një deklarat shumë naive, është një deklarat e cila vetëm mund të shkaktoj huti në krejtat zbardhjen ati si rast, apo e kështu me rathë. Pra, nëse prej atëhere këndej fillim nga jo që kemi njëkë opinionin se si zhvillohet bilje dhe procesi gjithësor, besoni se nuk ka nevoj në shumë të lodhe me këtu vështirë se aj proces do të mund të ti hek të gjitha ata dilemat cilat janë paraqit në opinion, në bile dhe mjërës populatet cila shumë pak njek informacione e ka të qartë se shumë qka këtu është e mjegut, shumë qka këtu është le përshtypje se nuk do të kemi një proces kredibili i cili do të mund t'i bind të gjithë, apo të themi shumicën se me të vërtet procesi nëzori në dritë atë cila me të vërtet ndodhja që. Pra edhe njërë t'i këthem është shumë vështirë që t'i apish përgjegje në këtë ju që e thoni pasi në mungojnë informacione shumë. Mi faleminderit. Zotri Avziu, kush duhet të largoj mjegullën? Kush duhet të zbardh rastin? Në lidhur me pyetjen se a ka mund të parandalohet, të prevenohet konfliktin Kumanovës, unë jam i bindur se ka mund. Se ne jetëm në periudhën kohëri kur policia edukohet në frimën e asaj që të jetë servisit qytetarëve. Edukohet në frimën dhe koncepti evropian është që policia në zgjidhjen e problemeve të përdorje sa më pak dhunë. Dhe dhunat e jetë një mjet i jashtëzakonshëm, vetëm në raste të ralla të përdoret. Pra të gjitha konfliktet mundohet që t'i zgjedhje me anë të metodave jo të dhunshme. Në këtë rast, edukohet që t'i zgjedhje me anë të komunikimeve. E jo drejt për drejti të shkuim
metodën e konfrontimeve dhe metodën e dhunës. Mirë, për këto janë modelet e policive evropiane. Në konceptin e policisë e Maqedonisë, ende ekziston modeli tradicional, që të gjitha problemet dhe konfliktet që janë shoqëri të mund të zgjidhen duke apliku metoda të dhunshme. Dhe një modeli këtil nuk e arrin atë që është policia evropiane, që të jetë servisi qytetarëve, që të jetë partneri qytetarëve dhe që të jetë i afërt me qytetarët. Prandaj policia po të kishte një edukim të kësaj natyre, po të ishte shkatë dhe aftë që të mund të komunikonte me pjestarët, pambarësisht që ato kanë qenë të armatosët, atëherë ka pas hapsirë që edhe të prevenohet. Dhe kjo do të rezultante me një mirësi të madhe. Ani, pasi... kur toni policia, me ndoni për eprorët e policisë? Në gjitha vendet evropiane, po edhe në gjitha botën demokratike, so zbatohen modele të trajnimit të policor, ku policët edukohen që të gjitha problemet dhe konfliktet në shoqëri të zgjedhin me metoda jo të dhunshme. Pra, të mos e përdorin në forcë. Dhe një model i këtill në Maqedoni ende si thosh kam bërë mbasdore, kjo është community police. Dhe modeli i cili më të vërtet jep rezultate të mira në të gjitha vendet e botës, sidomos rasti i veçantë është Anglia, ku policia dhe qytetarët janë jashtëzakonisht të afërt dhe janë një mik të afërt. Mirë, po këto janë modele që zbatohen në këto vend. Në këtë shtet ekziston polici i njohur Bobi. Bobi është një polici uniformuar, po i pa armatosët. Dhe Bobi ka obligim që të shkojë ti në për shkollat fillore, në për qertet e fëmijëve dhe vazhdimisht shoqërohet dhe është miqësor me fëmijët. Dhe fëmijët rritën bashkë me Bobi. Po edhe prindet ju rekomandojnë fëmijëve që kur kanë nevojë në shoqëri ose në qytet, drejt për drejti ti orientohet Bobi dhe nga Bobi të marrë shërbimet e nevojshme. Po edhe Bobi është i afërt me policinë. Kështu që manira jo e dhunshme e policisë jep rezultate. Edhe një pyetje për ju, profesor. Ministria e Punëve të Brendshme, aksionin në Kumanov, atë të 9 dhe 10 majit, e cilësoi si të suksesshëm. Ndërkohë që opinioni hodhi akuza ndaj ministreshës së atëhershme, cili shkencërisht, si... Vetë fakti që ka një numër të madh të personave që kanë humbë jetën, nuk mund të jetë i suksesshëm. Pra i suksesshëm do të ishtë po të zbatohi modeli që e përmenda para prakisht. Të arishim, të bisedojshim, që të zgjidhnim problemin pa përdorimin e forcës dhe armës ose mjeteve të dhunshme. Në qofë se do të arihin në këtë manir, atëhere do të arihi rezultati dhe efekti në vëshëm. Faleminderit. Zotri Gjemaili, profesor Avziu flet për një polici evropiane e cila problemet e zgjidh me komunikim me qytetarët. Nuk është që grupi i Kumanovës nuk ishte komunikim me Bashkimin Demokratik për Integrim. Vetë lideri juaj ka deklaruar se kanë pas kontakte me kryetarin e Likovës, me zotrin Sadulla Duraku. Po e përsëris pyetjen që ua parashtrova pak më herët. A mund të ndodhte ndryshe? A mund të parandalohej? Nga kjo distancë kohore kur i analizoni gjërat, a mendoni se si parti në qeveri keni mund të bëni më shumë? Mundësisht edhe njerë pyetjen ta keni pak më të qartë. Kur thoni me Sadulla Durakun, kishte kontakte, mund të aseroni këtë? Është deklarat e zotëriu Tahmeti, thotë se grupi Kumanovës ka pas kontakte edhe me Sadulla Durakun. Po, nga jo, dhe në thonë nëse thiremi në deklaratën e kryetarit Ali Ahmeti, mund të themi se para prakisht, para se të ndodhte ngjarja në Kumanov, është përfol dhe realisht ka qenë një incident tjetër që ka ndodhë në Goshincë. Dhe pas rasit të Goshincës, lideri ka dhe duke pas parasysh gjithë ato spekulime që silëshin, ka marrë një iniciativë dhe ka shku në Kosovë, ku ka bisedua dhe me përfasus, dhe me thonë, të shtetit të Republikës e Kosovës, në mënyrë që të shkëmbejmë informata në kuptimin e asaj se si nëse eventualisht ka pas një grup të tillë, si do të ishte mënyra më e mirë për të
parandaluar. Në vazh të kësaj, pyetja që ju po e përmendni ka qenë edhe deklarata e kryetarit Ahmeti, ku thotë që ka angazhuar personalisht në kryetarin e partisë, zotin Sadulla Duraku, ku në një deklarat tjetër ai thotë që ka pas kontakt me njërin nga përfasus të grupit, ku i njëti ka thënë që nuk ka kontakte me këtë grup dhe nuk është i përfshirë në këtë grup. Me sa mbaj mendun. Ju faleminderit. Zotri me gjithi, zotri Mehmeti, më falni. Ju dhe para pak ditësh kishit një deklarat për brutalitetin e policisë ndaj personave të paraburgosur që janë të ngarkuar me veprën për terrorizëm. Edhe para tre muajsh, kur kemi folur, konstatimet tuaja nuk kishin rezultate. Cilat janë instrumentet me cilat mund të vihet në binar drejtësia përderisa ju po i siguroni provat që këto njerëz po keq trajtohen përderisa po transportohen nga burgje deri në gjykat? Çe problemi në sa i përket brutalitetit policor në Republikën e Maqedonisë është shumë më i madh edhe se vetëm përdorimi i forcës jashtë ligjit ndaj pjesëtarëve të grupit Kumanovës. Këtë e them për hir të asaj se vite me radh konstatojmë se në Republikën e Maqedonisë nuk ndëshkohet brutaliteti policor, gjithsesi Maqedonisë i mungon instrument dhe mekanizëm efikas i cili do të mund të kontrollon të punën e policisë në përgjithsi, por sigurisht se edhe punën e asaj të uniformuar. Dhe jo rastësisht Republika e Maqedonisë ka vërejtje serioze në këtë drejtim se nuk ka instrumente efikase. Kjo del nga puna që ka bën institucioni avokatit të popullit gjatë grumbullimit të provave për raste të ndryshme, vite më herët edhe në vitin e fundit, dhe nga ajo se efekte nuk ka. Pse ndodh kjo? Kjo është një çështje, një problem shumë kompleks, i cili me siguri se do një debat shumë më të thellë dhe shumë kohë. Por unë do të mundohem shkurtimisht të them se diku, vetëm nga institucioni avokatit të popullit, ka diku të 28 flet paraqitje penale për keq trajtim të personave gjatë marrjes së veprimeve policore. Në këtë grup të flet paraqitjeve penale që ka bën avokati i popullit, bëjnë pjesë edhe 4 denoncime për pjestarë të policisë që kanë të bëjnë me keq trajtimin e pjestarëve të grupit të Kumanovës. Dhe që kanë nga krejt këta denoncime edhe më herët edhe më vitin e fundit, prej kur ndodhi rasti i Kumanovës. Kemi 2 vendime gjyqësore për brutalitet policor të mbaruara me dënime efektive ndaj policëve dhe njëna ka qenë ndaj një gardiani të një burgu. Në anën tjetër kemi, siç thash, grumull i madh i rasteve të cilët përfundojnë ose në sirtarët e prokurorisë publike ose në gjyqtarët i hudhin si të pabaza kërkesat e prokurorëve. Nga krejt kjo, problemi kryesor është veprimi apo mos funksionimi profesional i prokurorisë në Republikën e Maqedonisë. Për shumë arsye. Prokuroria vehet në shërbim të Ministrisë për Punë të Mbrenshme dhe në vend që ti procesoj me efektivitet dhe kualitet denoncimet e avokatit të popullit, ajo i ngulfat dhe i mba në për zyra. Sa për opinionin,
janë 4 fletë paraqitje për rastin e Kumanovës, një është hudh poshtë dhe nuk procesuohet nga prokuroria, mendoj pa bazë, dhe 3 të tjera, pasi kam shumë prova, të cilat i kemi dërzu atje, ata nuk guzojnë ti hudhin, fletë paraqitje të avokatit, por e zhagitin procesin. Dhe sikur me zhagitje duhet ta zbehin atë si të tillë. Por në anën tjetër, kjo çështje me raportet e avokatit popullit ka alarmu edhe opinionin ndërkombëtar. Dhe kemi dy reagime thjesht nga bashkësia ndërkombëtare apo nga mekanizmat ndërkombëtar. Një është se ka diku deri në 10 akt gjykime të Gjykatës për drejtat e njeriut, e cila ka konstatim më të prerë se në Republikën e Maqedonisë nuk ka organ, bëhet fjalë këtu për prokurorinë, e cila me efikasitet e lufton dhunën policore apo dhunën tjetër. Pra, lufton shkeljen e të drejtave në aspekt të nenit të tre dhe të konventës për maltretimin apo torturën. Dhe në këtë drejtim, Maqedonisë do t'i duhen shumë punë të bëjë. Sa për opinionin, besoni se prokuroria në lidhje me 3 fletë paraqitjet penale të cilat i punon për rastin e Kumanovës, besoni se do t'a ketë shumë vështirë ata t'i hudh, nëse punon profesionalisht, nëse ende do të ndikoj politika, unë nuk besoj se do të mund të marrin guxim ata t'i hudhin për hirë të saj se do të ketë reagim tashpër nga ana jonë. Por dishoj se me efektivitet do të procesohen, pasi kaluan shumë muaj dhe merren veprime shumë të ngadalshme. Kjo është një problem shumë i madh në Republikën e Maqedonisë. Profesori, pikrisht ka një propozim për të evituar këtë mos efikasitetin e prokurorisë, propozon një prokuror plus. Profesor, na e shtjelloni pak këtë ide të tuajën. Disa ditë para për mekanizmet e kontrollit të policisë, sepse e vërejmë që i gjithë defektin në shtetë, burimi të ketë që zbrinë pikrisht nga Ministria Punëve. Me që kemi një problem të vogël teknik me mikrofonin tuaj, do të bëjmë një pushim të shkurtër me reklamat dhe do të kthehemi te përgjigjja juaj. Kthehemi në studio, flasim për lagjen e trimave një vit pas ngjarjeve të 9 dhe 10 majit. Në studio kemi deputetin Mirvan Gjemaili, përfaqësuesin e lagjes së trimave, kryetarin e këshillit të lagjes zotrin Shaban Demiri, avokatin e popullit zotrin Iqet Mehmeti dhe profesorin e kriminalistikës zotrin Qebir Avziu, të cilit për shkaqe teknike janë ndërprerën fjalën sa po tha që burimi i së keqes është policia. Po flisim për mos efikasitetin e prokurorisë. Sigurisht, në bisedim për polici e cila nuk është kontroluar mjaftueshëm nga mekanizmat e kontrollit të jashtë. Prandaj në rastet kur policia nuk është mjaft e kontrolluar, ajo është e prirur që ta keqpërdorje pozitën e vet dhe autorizimet që i ka. Pra kontrolli është i shenjtë. Dhe ajo edhe pse tingëllon aspektin negativ që nuk kupton mbikëqyrje, nuk kupton kufizime përsëri, ajo nuk kupton disiplinë, nuk kupton rend, nuk kupton ligjshmëri, edhe jo vetëm institucioni i shtetit, po qoftë edhe familje, qoftë edhe çfarë do të jetë që nuk është e kontrolluar mirë, ajo degenerohet brenda një periudhe të caktuar. Kështu ka ndodhur edhe rasti me Ministrinë e Punëve të Brendshme. Zotni Iqet përmendi rastet që janë para Gjykatës Evropiane për drejtat e lirisë të njerëzit. Maqedonia sot është model që ligjërohet nëpër fakultetet juridike të shteteve evropiane, ku tregohet si model, si mostër, se si nuk duhet të jetë shteti demokratik. Pra tregohet si shembull, kështu nuk duhet të jetë shteti. Policia në periudhë prej 25 vitesh nuk është e kontrolluar në Maqedoni. Ajo vepron i keqpërdorën pozitat, por askush nuk e kontrollon atë. Rasti Jashari dhe rasti Jusulemani kundër Maqedonisë janë raste tepër interesante para Gjykatës Evropiane. Tu bëhet rast për një person i cili është arrestuar për shkak të vjedhjes së ditëve. Dhe gjatë qëndrimit policor nga brutaliteti policor i thehet dora.
kaq shumë keq përdorur, rihet sa që merr frakturë në dorë dhe të nesër shkon në spital, por për shkak se nuk ka pas shëndet, sigurim shëndetësor, detirohet që nga një miku i vet të marrë librezën shëndetësore dhe regjistrohet me emër dhe me mbiemër të qetërkuin në spital. Kështu që gjykata evropiane e ka pas edhe problem që ta përcaktoje sa është identiteti i tij apo jo. Mirë, po nuk është një rast. Ne kemi edhe raste ku një person është i arrestuar 11 ditë me rend. Në kuptimin e asaj që policia ka autorizim që të arrestojë qytetarët dhe t'i mbajë 24 orë. Mirë, po pasi që i ka mbajë 24 orë e ka liru, sa ka dalë prej stacionit policor të Tetovës, është arrestuar nga grupi tjetër dhe është dërguar në Shkup. Dhe përsëri është mbajë 24 orë. Pas kësaj është liru dhe është dërguar në Veles, në manastir dhe 11 ditë me radhë. Me arsyetimin se ka të drejtë ligjore që t'i arrestoj dhe t'i mbaj 24 orë dhe përsëri të lishoj dhe ki nuk është kuptimi ligjor dhe humbet frima e drejtës. Si pas jush, cilat janë gabimet më të mëdha që i ka bërë policia e Maqedonisë në gjatë aksionit në lagjën e trimave në Kumanov dhe të na thoni shkencërisht a do të mund të vërtetohet sakt çfarë ka ndodhur a ditë në lagje? Vetë përdorimi armës së zjartë është kontradiktor. Dhe sa herë që përdoret kjo armë, pasojat janë me vdekje. Dhe pasi ka forcë vdekje për usi, në shoqëri ka kontraverza, bisedat të shumë lojshme. Dhe është interesant fakti se për 25 vjetë, prej pavarësisë këtij vendi, deri sot, sa herë që është përdor arma e zjartë, dhe dikush e ka humbë jetën, asë një pjestari policisë deri sot nuk ka dalë para gjikatës. Pra të gjithë janë të pafajshët, gjithmonë forca është arsjetu si e liqme, si profesionale dhe e arsjeshme. Sepse përsaktohen tre komponente. Mirë, po, a ka hapsi që ligjërisht të përsaktohet përdorimi i armës së zjartë. Me siguri e keni fjallën këtu të personat të cilët të dyshohet si e mvrarë pasi që janë arrestuar. Nuk ka dilem që shkenca është e sigurt në këtë drejtim. Në kriminalistikë ekziston një disiplinë që quhet balistika. Balistika merret me studimin e armëve të zjarta dhe ajo sakt e din se nga cila armë është përdorë plumi që ka dalë, dihet sakt cila është pozita e krijesit dhe viktimës, dihet sakt në qoftë se kanë qenë përballë ose nëse ka marrë plumin nga përpara ose nga pas, dihet fjak trajektoret e plumës, si kanë fluturu, distanca, pozita, të gjitha. Pra nuk ka hapsi që të ketë mundësi për manipulim se a janë vra para apo pas. Shkenca është në mundësi që saksisht të vërtetoje këto dilema. Faleminderit, zgjidhje me ti. Vetëm pak. Unë mendoj se në problem kryesor në Republikën e Maqedonisë nuk është sistemi. Nuk është vetëm sistemi nëse du të jemi ende maj sakt. Problem kryesor në Republikën e Maqedonisë është mos funksionimi ligjor i sistemit. Dhe shkoj edhe më ato që problem kryesor në Republikën e Maqedonisë është kapja e institucioneve nga partit politike. Apo, ende ta thjeshtsoj, problem kryesor është partizimi, në rastin konkret, total i policisë nga ana e një partije politike. Flas, jo rastisht e një partije politike, e të në qeveri ka disa partije politike, nuk është vetëm një. Këtu fjalën e kam për partinë dominante në Republikën. Po, amnistoni në këtë rast, Bashkimi Demokratik për Integrim nga përgjegjësia. Jo, kështë problemi kryesor se ka ko që Republika e Maqedonisë më funksionon si parti politike e jo si shtetë demokratikë. Këtë e thëmë me përgjithsin më të madhe edhe në cilësin e postit të cilin e ushtroj. Kjo është problemi. Ti mund të ndërtojsh sistem me standarde bile dhe më të larta se standardet evropiane. Nuk është problem dhe është dakord, është krejt kjo që thëtë profesorin dhe ruartë. Se egzistojnë metoda për zbulimin edhe të shumë qkahit
edhe mënyrës e vrasjes, e kështu me ratë, e kështu me ratë. Por problemi është kush, edhe si kur ti kesh të shkruara atë procedurë që është Republikë në Maqedonisë, kush është ai cili të praktikoj ligjin, kush është ai cili të zbatoj ligjin, kush është ai cili do të hes procesin. Këtu është problemi se ai është indikuar nga politika, është, nuk është i pa anshëm, Maqedonisë i shtohet edhe një problem tjetër, ndasit që i ka si shoqëri në aspekt nacional, në aspekt fetar, në aspekt gjuksor, këta edhe ma tepër e rëndojnë situatën. Dhe jo rësisht Republika e Maqedonisë ndodhët gati një vjet e tepër në këtë krizë të thellë politike, të nuk ka, nuk dia ka institucionit cili nuk është kap nga ki problem. Prandaj, besoj se me këta njerës, me këta mundësi të ndikimeve në ushtrimin e funksioneve në institucione vështirë, ti mund të marrësh si thash më parë, çfarë norme të dush nga perëndimi dhe ta bësh kështu, mirë po ajo nuk ec, nuk lëviz, ajo është bllokuar. Ky është problemi kryesor i Republikës së Maqedonisë, pra më tepër ata të cilët e ushtrojnë, e praktikojnë ligjin se sa ligji. Edhe pse edhe në atë legjislacion ka probleme. Profesor Avziu, dhe është të plotësoj? Unë mendoj se nuk duhet lishohësh të kjo çështje vullnetit të partive politike. Ne duhet të krijojmë mekanizma të cilët vetë vetiu do të vinë në funksion kur do të shkilën drejta delirit e njerë. Por këto janë mekanizmat e kontrolit të jashtë të politikës. Ne nuk duhet të kena shumë të menqë. Ne duhet vetëm të i vërejmë se si funksionojnë shtetet evropiane dhe modelin e tire të marëm të asilim në vendin tonë. Që qytetarët një herë për gjithmonë që jenë të sigurt në këtë vend. Sepse shiqoni, edhe në qoftë se ndryshohet ose bëhet diçka lidhur me qeverinë ose ki ministër ai ministër. Policia është për nga natyra institucioni i cili përsëri do të vazhdojë që t'i aplikojë edhe përgjimet, edhe përdorimin e dhunës, edhe përdorimin e mjeteve tjera që janë jo të lishme. Prandaj në qoftë se ka një kontroll i cili ne mund t'i besojmë si qytetar, atëherë do të arrihet frima ligjore. Sepse shiqoni, tash në gjitha rastet edhe të Kumanovës, edhe në rastet tjera, Ministria e Punëve të Mençme ka zhvilluar hetim të mbrenjtshëm dhe ka konstatuar që përdorimi i forcës është i liçëm. Mirë po ne, mund t'i besojmë këta, janë këto hetime kredibile. A nuk duhet që të marrë pjesë edhe dikush nga jashtë që ta kontrollojë policinë se çfarë bën dhe si marr. Unë vetë kam qenë gjatë kohë kam punuar në Ministrinë e Punëve të Mençme. Edhe kam qenë udhëheqës i kontrollit të mbrenjtshëm në Tetovë dhe Kosovë. Mirë po e di dhe jam i sigurt sepse ki institucion, ki shërbim është drejt për drejt i invarët nga ministri. Dhe u theqë ndimës ministri i cili emrohet dhe shkarkohet nga ministri. Kështu që ki raport i jep vetëm ministrit. Dhe hetimet përfundojnë brenda Ministrisë Punëve të Mbrojtshme. Kështu që qytetarët nuk kanë shans dhe akses në brenda Ministrisë Punëve të Mbrojtshme. Prandaj unë propozoj që të krijohet. Vetëm pak, nuk është vetëm ai ta krijoj vetëm ta përfundoj mendimin. Propozoj që të krijohet një institucion i kontrollit të jashtë, një komision i pavarur nga Ministria e Punëve të Mbrojtshme dhe të krijohen komitetet lokale. Për shembull, si funksionon në Angli, ka komision i pavarur që i kontrollon policinë. Si funksionon në Francë, është inspektoriati gjeneral. Në Belgjik, komiteti P. Apo Sloveni, kështu, ka dilema nëse sistemet evropiane. Jo dilema, ne duket se harrojmë se problemi kryesor është edhe mentaliteti edhe shumë çka tjetër. Nuk mund të marrësh një model të bish Maqedoni dhe të funksionojë me këta njerëz, do të shumë thjesht i themi. Nuk mund jam dakord që mentaliteti dhe kultura jonë dallojnë, por unë pajtohem se europianët nuk janë shumë më inteligjentë dhe më të mençur ne. Po sancionet janë ato që kanë sjellë rendin dhe disiplinën. Problemi është pak sa më kështu. Vetëm një fjali shumë shpejt do ta them. Dakord që duhet të ketë kontroll nga jashtë dhe të krijohet një, okay. Qesmarja e qytetarëve gjithsesi, patjetër. Nuk është problemi i asaj, se ti mund të krijosh një komision me krejt shoqërinë civile. A mund të ketë ai forcën cilën e ka parlamenti i Republikës Maqedonisë sot? Jo. A do të ketë një komision si shumë komisione të tjera. Në anën tjetër, ti ke gjyqësi, e cila është pushteti pavarur, dhe duhet ta drithë Ministrinë për Punë të Mbrojtshme. Ti ke prokurorin, i cili është i pavarur, duhet të jetë i pavarur, dhe duhet ta drithë Ministrinë për Punë të Mbrojtshme. Në Maqedoni nuk të funksionojnë për hir të ndikimeve
për hir të ndasive dhe çke, ti ke një parlament i cili ka komisione parlamentare që duhet në mënirë të drejtë për drejtë ta kontrolloj punën e ministrisë për punë brendshme, shihni çka ndodh. Jo se nuk e ke atë si instrument, ti e ke, ai nuk guzon, deputeti nuk guzon të paraqitet në ministrin për punë brendshme të futet mbrenda. Ti ke gjyqësor i cili duhet të veprojë. Tu, kemi deputetin në studio i cili ligjor një herë për gjithmonë dhe majë do të funksionojë, nuk mund që mekanizëm të... më ligjor se parlamenti dhe gjyqja mund të ketë. Un pajtohem se duhet ndërtohen. Ti japim fjalën edhe deputetit dhe zotri Demiri i kërkoi i pari fjalën, deshi të ndërlidheni. Po do të ndërlidhem me zotin profesorin, do ta pyese a ka kontroll të jashtëm Ministria Punëve të Brendshme e Maqedonisë? Jo. Jo. A duhet partia në pushtet partia koalicionit me pushtetin, me partin që është në pushtet, që udhëheq me shtetin, të insistoj që të krijohet një ashtu një institucion i tillë? Unë mendoj që në gjithsesi si duhet, duhet patjetër edhe tani për tani zhvillohet një bisedë e tillë, dhe unë jam pjesë e këtij grupi, ku merr pjesë edhe avokati i popullit, po. Zhvillohet me skujt. Këshili i Evropës e ka iniciativën që në Maqedoni, për shkak të katrahurës që u kriju në shtetë nga Ministria e Punëve të Brendshme, tani Evropa është i mendimi që duhet t'i vehet njëherë për gjithmonë në rend dhe disiplinë Ministrisë e Punëve të Brendshme, sepse çdo gjë e vërejnë se vjen nga Ministria e Punëve të Brendshme. Çdo kundi në botë krije fjala dhe simboli shtetit është policia. Dhe në qofë se ki institucion nuk është i kontrolumë me mjaft, atëherë për sërit të dalin pasojat të kësaj natyre që kanë dalë. Po sot zhvillohen bisedat të kësaj natyre që të vihen mekanizmat e kontrolit jashtëm dhe qytetarët në tashmë të jenë sigurt në këtë vend. Zotri deputet. Sa për informim të opinionit, nuk zhvillohen biseda. Jo, 30 rubullaktishte. Jo, nuk zhvillohen biseda. Po për hir të masave urgjente, të cilat i ka miratu këshilli ministrave i Unionit Evropian, dhe Maqedonia është e obliguar ti realizoje. Një ndër pikat është edhe kontroli, forcimi kontrolit të jashtëm nga ne policisë, si që është parlamenti, prokuroria, forcimi mandatit të avokatit të poplit dhe krimi një trupi civil nga jashtë i civil të poplit. Dhe tash... Që egzistojnë, sepse parlamenti, qeveria, dhe tash ka pasë kompetencë që nga kontrolojë policinë. Dhe Maqedonia është obliguar ta bëjë një gjë të tillë. A profesori flet për një projekt të një asociacioni jo qeveritar, e cila ka angazhuar disa ekspertë dhe ai projekt i përfundoi. Tash pritet Maqedonia të merë edhe një ndihmë konform vendimit të qeverisë që ta shprehë atë vullnet politik se është për ndërtimin e një mekanizmi të tillë të jashtëm të me kontroll civile dhe të miraton ligj. Unë dishoj se vitin 2016 do të bëhet ajo çështje. A do të jetë edhe si këto deri tash mekanizma të tjera që i ka shteti edhe në përderisa partia, përderisa partia i ka kap krejt institucionet, përderisa nuk ndahet partia prej pushtetit, është problem. Tu nuk është fjala për ndërgjegjen e mekanizmave. Zotri Mehmeti tha që Ministrinë e Punëve të Brendshme ka kapur një parti. Në një farë forme amnistoi Bashkimin Demokratik për integrim nga përgjegjësia, por edhe nga ana tjetër e kualifikojë si të pafuqishme në këtë ministri. Të shumë, desha u paraqita për fjalë, desha të ndërlidhem me pyetjet paraprake, me qenë se nuk arrita që të përgjigjem për gjitha. Desha të theksoj në këtë vazh se Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka qenë pjesë e skenareve për të parandalu atë ngjarjen e 9 majit. Bashkimi Demokratik për Integrim është marrë më tepër me pasojat. Kur them pasojat, desha të theksoj se ne në rastin konkret si deputet, pastaj me insistim të Bashkimi Demokratik për Integrim, u morë vendim në qeveri që të paguat dëmshpërblimi, të bëhet kompenzim për damet që ishin bënë në lagje, dhe në këtë sfond duhet që të theksoj se ne nuk duhet që politikisht të poentohet mbi gjarjen e Kumanovës,
duke pas parasysh se, si e tham edhe ma heret, aty kemi pas, me thonë, disa pjestar të forcave të armatosura të rënë, edhe pastaj, përparësia më e madhe është se nuk ka pas civil të vrarë, dhe në gjithat ngjarje që është zhvillu, më shumë se 24 orë. Prandaj, desha të rithëksoj se me njerë, me thonë me insistim të Bashkimit Demokratik për Integrim, u morë vendimi për të kompenzu gjitha damit që ishin bo në lagje, dhe me njerë u kriju një grup punu si cili me siguri edhe Zoti Shaban Demiri është informuar për këtë çështje, dhe me thonë u kriju një komision i cili do të bënd të vlerësimin bashkarisht me pronarët e shtëpive për dëmët që ishin bërë në lagje. Dhe kjo ndihmë konsistonte në tre lloj, ishte tre lloj ndihme. Fillimisht të gjithë familjeve të prekura, respektivisht mbi 120 familje, i është ndarë një ndihmë emergjente, një shumë prej 1500 euro, si ndihmë emergjente, dhe me thonë për gjitha të familje. 100.000 denarë. 100.000 denarë. Pastaj, lloji i dytë i ndihmës ka qenë, dhe me thonë, pagesa për qiran, që ato familje, dhe me thonë, kanë përdorë shtëpi tjera derisa të ndërtohen. Që si kanë marrë asnjë herë ato? Ato familje, dhe me thonë, kanë kërku, dhe me thonë, një periud tre mujore, pastaj që desha dalë të pika e fundit që është ndihma, pra loj tretin ndihmas që është kompenzim 100% që është ndarë nga qeveria për domet që janë bërë shtëpive në atë lagje. Sotri Demiri, a janë banorët e knaqur është? Ku, më lejo vetëm të përfundoj, dhe me thonë, ndihma dhe me thonë ka arritë diku deri në 2 milion euro për kompenzimet që janë bërë, për kompenzimin e riparimit, rindërtimit të shtëpive në atë lagje. Dhe këtu më duhet të theksoj se në atë grupë punus kanë qenë të përfshirë, dhe me thonë, gjitha nivellet e pushtetit të Bashkimit Demokratik për Integrim, ka qenë pushteti ekzekutiv, pra në atë grupë punus ka qenë ish-ministri, tashmë Lirim Shabani, pastaj pushteti lokal i Bashkimit Demokratik për Integrim. Po ashtu, dhe me thonë, ne kemi qenë në kontakt permanent me gjitha organet dhe strukturat e partisë, në mënyrë që sa më letë të sanon të gjitha këto dëme që janë bërë në lagje. Zdrët Demiri, reaguat në pjesën e lojtë të dytë ndihmës të qirat, thatë që nuk e, tani, gjëtë debatit, reaguat, thatë që nuk e kanë marrë të gjithë. Pyetja është për pjesën e parë për atë emergjensë për 100.000 denarëve, u dakorduam që e keni marrë. Ajo është realizuar deri në fund, kanë marrë nga 100.000 denarë gjdo familje, banore asaj lagje, e preku nga sulmi i 9 majit, mirë po pjesa tjetër ka mungu, është cungue. Në thashtë se nuk ka martu me kështu qëllime, pretendime personale nda jaskujt, po e ka martë thjesht për të isjaru disa gjona, për në rast parë një falenderim publik gjitha tyre që kanë ndihmu lagjen, që ishë prej momenteve të para në këthim që janë këthim lagje, fillimisht me artikuj ushqimor, me vesh mbathje, me orendi shtëpijake, me gjithë shka që i nivojitet, një shtëpije e cila është e rënuar e djegur nga granata, nga granatimet parreshtura 48 orëshe. Unë thëmë kështu. Qeveria ka kompenzuar dëmën 100%? Qeveria ka kompenzuar dëmën cilin e kanë përcaktuar si qeveri, si prej anës që e shef. Mirë po, ne aty kemi pas vizitor prej nga matë ndryshmeve. Kemi pas edhe ekspert të lamive të ndryshme, ekspert edhe drejtës ndërkomtare. Ka pasën mësafir vizitor trupit diplomatik, po mendoj se prej gjdo shtetit të rëzullet toksor. Edhe ta
Tash unë do të bëj një pyetje, kush pranon t'ja prishin shtëpinë, t'ja bombardojnë edhe pastaj t'ja paguajnë tullat edhe tjegullat? A kishi pranu dikush të në studio apo jashtë, bëj pyetje publike për opinion? Edhe mjaftojnë ato t'holla? Një ekspert i huaj më ka thënë kështu: ju, përderisa të jenë ata që kanë bërë krimin, nuk do të mundit të realizoni drejtat tuaja. Mirë po, nëse një herë bijnë ata poshtë dhe vinë pushtet tjetër, ju keni të drejtë të kërkoni, do të kërkoj edhe mendimin e zotit profesorit edhe avokatit popullit. Për një gjatë posaçme, për një gotë, për një qoshe, për një figurë që keni pasë në murë aty, që është për mu shumë e vlefshme, mus mjafton krejt shtëpia sa mjafton e adjacent. A i ka kompenzu shteti edhe a mund të t'i kompenzoj ato? Së gjemajdi keni replik? A mund t'i kompenzoj veç edhe një fjallë? A mund t'a kompenzoj atë shpirtërorin që kanë përjetu ata njerëz për 28 orë resht? A dur njëherë një politikanë edhe të thotë popullit, e ne jemi me ju, po s'patëm, pse nuk e pranuan publike se ishin të pa mundur të bëjnë diçka? Unë kam qenë edhe të ministri i drejtsis, edhe ka thënë nuk më kanë lënë me hymë i pa burgosurit. Pse rrinë atëherë minister? Pse? Shtruhet pyetja pse? Shve, se përket... Ta dëgjojmë replikën e deputetit dhe do të mund na jep një përgjigje për kompenzimin. Ndesha të rithaksoj se... Dhe me thëmë, vlera e dëmave është përcaktuar bashkarisht në banorë e lagës, dhe nga informatat që kam unë, të gjitha këto tri lojet e ndihmave janë realizuar, dhe për këto ka edhe dëshmi, dhe me thëmë, logaritë bankare të gjithë familjeve. Nëse s'më kanë treguar mu e diqka të tila të herë, po unë tanë kohën jam e banorët e lagës, tanë kohën ata kohën se s'nuk ju dalin, nuk ju kam njëftu të tullat dhe tjegullat, e kanë kanalizimin ende pa rregulluar, kanë... Edhe çështja e kanalizimit, dhe me thonë, është një çështje që ne jemi duke punuar, si që dim, me qenë se dhe ju... Kam fjallet se është pa banuar, lëgja, ende. Ata ende banojnë njashtë. Me 100.000 denarët e atëherë shumë të ndarë, sa kanë mund me jetue në kushtet sot, me sa vlejnë ato 100.000 denarë për... Për një familje. Ju po pretendoni që keni kontakte, kemi edhe ne kontakte, dhe më dhënë, unë e di që ju keni qenë pjesë e shtabit. Qenë pjesë e pandashme e ati populli prej 9 majtë. Jemi edhe ne keni qenë, tash nuk ashtu, nuk desha të ka jo pjesë. E kam fjallin se ju shumë mire dini, dhe më dhënë, se në pjesën e lagjes ne kemi pas edhe përfasusin tonë. Zotin Zenulla Ganiu, i cili është marë drejt për së drejti me këto pjesë. Dhe sa i përket pjesës e kanalizimit, me thënë është qështje me cilën është dasht të fillohet edhe ma herët, po kanë qenë disa mos marveshje brenda në lagje nga vetë banorët, sepse disa kanë kërku që shtëpitë të ndërtojnë brenda një afati 3 mujorë, pasta e jo ka zgjatur edhe ma tepër, dhe në këtë mënyrë nuk është nuk ka qenë e mundur të realizohet. Edhe pse, për të një të njërë, dhe me thonë, nga pushteti lokal dhe nga pushteti qëndror, dhe me thonë, ne kemi nga dishmëri dhe imi në gjendje që të balafaqohemi dhe të ndihmojmë edhe me kanalizimin edhe me gjithë pjesë e tjera. Dhe me thonë, është mirë, dhe me thonë, unë e falemdroj, dhe me thonë, këtë inisiativ për një debat të tjilë, ku gjërat duhet të thuan, dhe me thonë, ashtu si janë, nga që për këtë rast, si u përmendë dhe në fillim të emisionit, nga Anita ka pas dezinformata nga më të ndryshme. Dhe me thonë, ashtu mirë, gjërat të thuan, ashtu si janë. Zotit deputet, zotit Demiri. Dhe nuk duhet asë njëherë, ne si shqiptarë, të përfitojmë politikisht bi një ngjarje e cila është shumë e dhimbshme për gjithë shqiptarët. Atëherë më iniciuat pyetjen e radhës, apo keq përdoret lagja e trimave sot nga politika, apo keq përdor ajo gjatë vitit që e lam pas tani, apo keq përdoret nga politika? Nga cila do pal e përfshirë në politikë? Do të filloj
këtë pytje u të përgjigjemi pari. Po prej fillimit ka pas këtë përdorim. Me vetë faktin që është lejut ndodhë diçka e tilë, në shekullin 21, me 9 maj, kur Europa feston demokracinë edhe ngadhnimin mbi fashizmin, që nuk ka qenë kurrë tjetër përveç se bombardim edhe gërmadha, njëta gjë ka ndodhur me 9 maj. Për ditën e festës, ndaj të atyre gjërave. Tash, me 9 maj, filluan vërshonin njerëz prej gjithë anëve të botës ka pasë. Unë e kam vizitor që kam edhe në nënshkrimet e tyre, kam edhe shkirë ato fjallë rasi që kanë thonë aty, kam doktora shkence, kam pas doktor Skender Kodrën, i cili ka orna ka vizitu si antari i Akademisë Shkenceve në Amerikë, që është një ekspert i psikiatrisë që merët me shërimin e njerëzve të sëmur të kapur nga post-trauma e luftës. Edhe ka thonë, kjo është të merë, kjo që ka ndohë, kjo është të merë. Nuk mu përgjigjet, apo keqë përdore tani? Edhe po, do të vazhdoj. Po keqë përdoret. Ta që kishim rasin e fundit me shënimin e një vjetorit të rastit lagja e trimave, ku u munduan që politikat të fillojnë, fushatat të fillojnë mund lagja e trimave. Edhe ta përfshin nën majin mrenda protestave të përgjithshme. Dhe na si këshilli prindve, ju thamë se pa politika, lagjen e trimave ne do të përshka këtë situatave të krijojmë, do të bëjmë një marsh vetëm për kujtimor, të cilin e mbajtëm edhe në heshtje, përshka këtë mos pajtimeve pëse si edhe qëfar do të flitet aty dhe qëfar do të thuhet, për mos përzierjen e politikës në lagjen e trimave. Gjithë shka që ka ndodhi, ndodhi në Kumanovë. Edhe Likova është pjesë përbërse e Kumanovës. 2001 ndodhi Likova, 2015 Kumanova, lagja e trimave, pse valë dikush do në të shëndroj lagja e trimave apo Kumanovën si rrethin në poligon, në laborator, ne ishim kundër asaj. Faleminderit, zotin deputet shkurt, apo keq përdoret lagja e trimave nga partitë politike? Unë ndesha të ndërlidhe me në këtë pyetjen tuaj dhe kisha një pyetje për zotrin. Desha ta di se nga cila parti politike u keq përdoret në shënimin e një vjetorit. Në datën e një vjetorit të ngjarjeve të Kumanovës. Unë me sa kam pa, dhe me thonë aty nga mediumet, ka qenë vetëm Zjadin Sela që ka arë në lagja atit. Po kishte edhe asi pytje edhe asi përgjigje. Zjadin Sela kishte ardhë, po kishte ndetë në fund të kolonës si qytetarë. Po Zjadin Sela ka ardhë edhe në kotë me njëherë pas sulmit luftës edhe ka sjellë ndihma, ka sjellë ndihma për fëmit, për pjesën më të prekur edhe më të dhimshme të popullit. A mund të në thoni për shembull për Zjadin Selën, me qenë se ra fjallat të shi, cila ka qenë ndihma e ti, dhe me thonë, në mjetë, si komune Strugës që i ka ndihmu? Po, ka sjellë lojna për fëmit, thash, edhe ka sjellë ndihmë, edhe ka sjellë 300 për gjithë banorët e lagjës ka shtru një iftarë. Do në thotë se përveç asaj materiales, të njeriu ekziston edhe shpirtërorja. Të ne si muslimat që jemi aty, ka qenë kohë e Ramazanit edhe ka qenë, a i ka shku edhe në të pikë që edhe atë shpirtërorin lua ka shëru, sa do pak të harrojnë ato brengat edhe ato, edhe ka shtru një iftar për gjithë lagjen. Pyetja ishte konkrete, dhe me thonë nga cila parti politike, dhe me thonë, u kesh përdorë. Unë nuk e shofa ta si kesh përdojmë se aji asë nuk ka marë fjallë, asë nuk ka qëndru në balë. Në balë qëndrujnë lideret ose udhëheqësit e asaj, edhe aty si udhëheqës ka pas 4-5 fëmi, të cilët kanë bërë nga një trendafil, edhe ka pasën grupit tjetër që ka bërë nga një pikpytje për ata që janë mrenda në burg, që ka pëndodhë me ta, a do tjetë transparent procesi gjyqësor. Kur gjatë tjetër s'ka pasë? Në këtë vazhdë, do në tonë, deshe edhe të vazhdoj. Ne do duhet të abdullim i zirë nëse mund t'jeni i shkurt. Mundësisht, po, shkurt.
Dhe më thonë, desha prapë të ndërlidhëm se ngjarje dhe tila jo, thash, edhe njerë. Jo, thashtë të ndërlidhëm sa nuk ka paracit. Unë ata nuk e thashtë, nuk e përmenda. Po, distancojmë nga ajo që i kam përmend. Ne përflasim përgjësisht. Po, distancojmë nga ajo që i kam përmend BDI-n si subjekt politik, si parti politike, si pjesë e qeverisë, që ka marrë pjesë ose që ka bërë diçka lidhje me ato. E kisha fjalën se ne, si shqiptar, si qytetar e Republikës e Maqedonisë, nuk duhet të këshpërdorin dhe në ngjarjet e tila për të fituar poena politik. Thamë, gjatë gjithë kësaj periudhe një vjeqare, është spekuluar nga portale shumë të ndryshme që, dhe me thëmë, bëjnë punën për klikime, vetëm për të plasu lajme që nuk janë as pak të vërteta. Në këtë vazhdë, të një më kujtu një nga lajmet që doli me 9 maj, ishte se deputeti dhe deputetet e zonës e kanë lëshuar vendin, kanë ikur nga qyteti. Pastaj, edhe akuzat tepër të randa për të gjithë përfaqësues të Bashkimit Demokratik për Integrim. Duhet ne të jemi koshient, jemi të matur, se kjo ngjarje, thamë edhe që në fillim, është shumë e dhimbshme për gjithë shqiptarët, dhe ne nuk duhet, dhe me thonë, mbi ngjarje të tilla të fitojmë politikisht. Zotë Gjemaini, nuk është akuzë, është pyetje e parashtruar. Kur do të shkojë Zotëri Ali Ahmeti në lagjin e trimave? Urdhëro? Kur do të shkojë Zotëri Ali Ahmeti në lagjin e trimave? Është pyetje që është parashtruar, nuk është akuzë. Ali Ahmeti do të vlerësoj kur duhet që të vinë akoma. Ali Ahmeti është i mirëseardhur. Unë nga këtu mund të them se edhe nga vetë banor që janë të lagjës aty, disa herë ka pas kërkesa që të vinë ta vizitoj. Ju faleminderit. Ali Ahmeti po ashtu ka edhe përfaqësues e tij. Ju faleminderit. Kemi hyrë në terminin e lajmeve. Ta mbaroj, lutem. Do të thonë në këtë çështje pra tek ana e spekulimeve, do të thonë është spekuluar nga shumë. Janë akuzuar drejt për drejt përfaqësues të Bashkimit Demokratik për Integrim. Në këtë çështje desha të lidhem me deklaratat që vijnë nga vetë familjarët e disa që janë të vrarë dhe disa të burgosë. Sot, për shembull, kishim një deklaratë dhënë nga vllau i njërit të pretoranëve aty, Beg Rizaj, vllau i tij, dha një deklaratë ku përmendi se ai asnjëherë dhe familja e tij asnjëherë nuk kanë pas dyshim tek Ali Ahmeti. Ali Ahmeti është njëri dhe mik i shpisë atyre, njëri i cili gëzon autoritet dhe nderë tek familjet atyre. Pra ndaj, është shumë ofenduese kur dëgjon, dhe me thonë, akuza nga më të ndryshme, se pas ka të rathu aj, pas ka të rathu këtë. A dyshim që përfja për një rasë, jashtë zakonisht delikat, për dërisa akoma nuk e dim të vërtetën? Një qështje është e mirë, dhe me thonë se e përmendet edhe ju, janë disa personat të paraburgosur, me siguri se ata do të nxjerrin të vërtetën. Të shpresojmë. Dhe drejtësia do të vijë në vendin, do të ngadhnjej. Jo, do të përgjigjem. Shkurt, ju lutem sepse siç po e shihni, kolegja prej të tre çështje shumë e rëndësishme këtu. Një ajo, se i përket asaj se partitë e keq përdorin apo e përdorin, nuk do shumë më mund që të konstatosh se po. Për irë të asaj se partitë politike disa tentojnë për mes asaj të kryojnë pozicione për fatë keq, disa tentojnë të imbrojnë pozicione të kështu më radhë. Më rëndësishme është çështja që e përmendni se i përket vizitave që bëjnë shumë ndërkombëtarët e tuaj. Ajo ngjarje ju trishtoi juve, e friksoi opinionin dhe e friksoi edhe Europën edhe bile edhe më lart. Jo rastësisht, patëm edhe shumë deklarata të burrave të shtetit që kanë ndodhur atje. Po nuk kemi kohë të debatojmë lidhje me këte. Dhe çështja që ju e shtruat apo deshit pyetni, çka ne, pasi filluat të bisedonin lidhje me kush sa ka marrë, diçka duhet të them, se ju, kjo në tjetë kjo si një këshill të them të ke fundit,
ju keni bën një farë marveshje, nuk e dija me shkrim apo me goj me qeverin, për kompenzim të dëmit. Nëse nuk jeni të knaqet, familjarët e mendoj të lagjes e kështu me radhë, duhet shumë të evidentoni. Dhe një dit nuk është vonë, nëse nuk jeni të knaqen me kompenzimin qoftë material apo moral e kështu me radhë, të padit një shtetin, nuk është vonë, keni kohë, nëse nuk jeni të knaqen, mund të padit një shtetin dhe të shkoni në proceset rregullta. Ju falemderit. Ju falemderit shumë që ishit sonte në këtë debat, këtu do duhet të mbyllim, kemi të i kaluar terminin për 5 minuta. Shikues, ju falemderit që ishit sonte me ne, nesër në ndiqni në ora 22:15, minuta flasim për krizën aktuale në vend dhe daljen prej saj. Natën e mirë.